Nëse e keni luajtur ndonjëherë lojën Farmville, atëherë do ta kuptoni shumë mirë se për çfarë flet edicioni im për sot. Një miku im Ervini është përngulur në Gjipe, që prej qershorit dhe ka krijuar një ferm natyrale ose le të themi një baçë të vogël me produkte bio. Se si e zhvillon ai punën, do t'na tregoj tani. Mbar Ervin. Përshëndetje. Me çfarë po merresh? Çfarë po përzin kështu? Ku tash po përgatisim një supë e cila do shërbej për të shyer bimët. Tash momentalisht po e përzij që ta oksigjenoj. Në këtë mënyrë do shumohen bakteret dhe bakteret do pasaj do sulmojnë rrënjët duke i ushqyer ato me ushqimin më të freskët. Por çfarë supë është kjo? Mua më duket sikur shikoj domate. Gjethe. Kjo është një supë që është për fazën e farë vegetative dhe përdoret për fidanët. Këtu kanë futur dhe disa fermentime hithri, fermentime radhiqes. Kemi dhe shumë bimë medicinale si mente, rozmarinë dhe pak limon për të larguar insektet e këqija. Zakonisht e përdor me spërkatje, që e përdor para se të lind dielli ose mbasi ka perënduar. Në këtë mënyrë bima ka mundësi ta thithit. Tani më shpjego pak, çfarë është kjo baçja natyrale që ke ndërtuar këtu? Çfarë kuptimi ka? Tashi, ferm natyrale. Janë dy lloje mënyra së rritjes të bimëve. Mënyra e parë është mënyra organike, që është industriale, normalisht që do përdorësh shumë energji sepse do morësh ple dhe do kesh shumë kosto transporti. Mënyra e dytë, mënyra e re, dhe që është edhe mënyra akoma më e vjetër që kemi të trashëguar nga paraardhësit tanë, është natural farming, quhet, mënyra natyrale, në të cilën që ti përdor permakulturën për të kursyer ujin, për të kursyer energjinë, edhe që çdo gjë që ti ke afër baçës tënde, ti studion bimët që ke përreth, bimët medicinale, dhe ato i fermenton, më pas i integron ke baçja dhe fillon e bën tokën më pjellore. Bimët komunikojnë me njëra tjetrën dhe ato informojnë për sëmundjet që bien, insektet që sulmohen, edhe gjithçka si tip një internet i vogël brenda në tokë. Ti nuk përdor asnjë pesticid, asnjë lloj kimikati. Do të thoni vetëm pesticid. Pesticidet që përdor quhen pesticide organike, që janë fermentoj speca, limona, fermentoj bëj vajin e hurdhrës. Pse ke zgjedhur pikërisht Gjipen për të ndërtuar mini baçën tënde? Gjipeja është fiks ambienti që ka një varietet insektesh. Këtu është një vend që duhet vinë ta studiojnë sepse un kam parë insekte nga më ndryshme, duke parë edhe lloje karkalecash që nuk i kam parë me asnjë vend tjetër në Shqipëri. Historia që të parët që jetojnë në fshatrat e Vunos tregon që Gjipe është shkurtimi i fjalëve Gjiri Perëndis. Pra që këtu është një histori shumë dhe gjatë bërmimit që kam bërë këtu kam gjetur dhe qep dhe kam parë që këtu më përpara ka qenë një tokë pjellore. Të më tregosh çfarë produkte është ke mbjell? Këtu kemi tash 4 deri 5, po 5, mund të themi 5 lloje produkteve të ndryshme që janë mbjell bashkë me teknikën polikultur. Kjo bazohet edhe në disa teknika që duhet dish kë bim të mbjellësh afër me njëra tjetrën, që shkojnë shumë mirë me njëra tjetrën dhe krijojnë edhe një biodiversitet ku mund të tërheqin insekte shumë të mira për baçën. Këtu kemi specin djeks, kemi zucchini, kungull i zi, kemi rukola, kemi fasule angleze, e cila është e shkurtër, kemi pomodorini të zi, kemi dhe domate që janë quhen determinate që prodhojmë vetëm një herë, po prodhojmë bollshëm, unë gati çdo ditë
Ta shikon e gushtit se i mbolla pak vonë, morë dhe 2 kg domate. Shalqiri është domethën ka ato qefet e veta, nuk mund ta mbjellësh dot me shumë gjëra afër, po është shumë tolerante dhe është perfekt për klimën që është këtu. Çfarë janë këto kavanozat që ke rreshtuar këtu? Këto mënyra natyrale që po përdor, që sa po diskutuam, konsiston në izolimin e mineraleve nga materiale bimore. Në këtu kemi bakterje të cilat i kemi mbledhur në malin e dajtit dhe janë të fermentuara, këto mblidhen me anë të rizit. Kjo është komplet ideja për të mbajtur larg insektet dhe bakterjet që i bëjnë dëm bimës. Do me thonë, duke integruar këto bakterjet e forta që vinë nga mali, këto largojnë bakterjet e dobta të cilat janë zhvilluar me anë të kalimit të kohës anas bashës që jemi këtu poshtë. Në izolimi mineralit ose izolimi esencës së bimës bëhet me anë të sheqerit, siç bëhet rakia, këtu po bëhet me anë të sheqerit organik kaf, është shumë e rëndësishme. Në rast se bima është e dobët dhe nuk po rritet fuqishëm dhe është sulmuar nga insektet, kanella largon shumicën e këtyre insekteve që sulmojnë duke kombinuar me pak vaj hurdre ose me vaj specidiex. Ku i ke mësuar gjithë këto gjëra, Ervin? Thjesht kurioziteti dhe besoj dashuria për veten. Truri jon ka nevojë për ushqime që kanë sa më shumë minerale, që të prodhojë elektricitet dhe që të kemi sa më shumë energji vitale. Kur ka qenë hera e fundit që ke ngrënë mish? Hera e fundit që kam ngrënë mish, tashi u bën gati një vit e 8 muaj që s'kam ngrënë më mish. Mbasi eksperimentova, mbasi lash mishin, mora vesh edhe për dietën vegane. Kisha dëshirë të kaloja këtë dieta vegane dhe kalova gushtin e 2017-ës u bëra vegan. Flej më pak, kam nevojë për më pak gjumë, jam më mbasi haj buk, jam më direkte për punë, nuk rri shtrihen flej gjumë, nuk i kam këto domethënë. Problemet me ushqimin edhe shëndeti ka qenë kam gati i vitë gjysë, nuk e di, jam smur, nuk kam pas asë smundje, thjesht jam vrasë, bëj sporte ekstreme me biciklet, po smundjes nuk i njoh më domethënë. Si e kalon kohën këtu, Ervin? Ja, për shembull, kjo është një mënyrë si ta kalosh kohën. Është vegla ime parë muzikore, ku mundohem ta mësoj, është me 4 tela, shumë e thjeshtë. Besoj se do ta mësoj shumë shpejt. Një mënyrë tjetër është që servitja. Mundohem të bëj dhe njerëzve servitje, pasi kam background ime është ti e di, njëf, domethënë kam shumë vite ndikuri sport. Sportet e ndryshme që praktikojmë janë climbing, është kickboxing, yoga, noti, kanoa, me thonë ka një variacion të pa funde dhe po mundohemi që të gjejmë sa më shumë sportet e reja që me këtë mënyrë të kemi mundësi dhe të promovojë sa më shumë turizmin sportiv. Praktikisht nuk po shkojmë për luftë, po do përgatisim dikë për luftë. Tashi do përgatisim, do bëjmë një seancë personale kickboxi. Këto janë që se për të mbrojtur kockat, edhe për mos vrarë personin që do të servisë. Punon dhe si trajner personal
këtu në GP. Pse jo, pse jo. Njerëzit kanë nevojë, nëse kanë nevojë, unë jam këtu.